Edhe ishte banor i partë që hyri në shtëpinë më të madhe në vend. Tante, si të duk Edhe? Nuk di asë që me thonë një aposh disa video, nuk është të më pëqy asë pak, do më thonë, ma qasje që e ka marë, a i mundë më koni pashë me kreti bukër, po nuk ta jepë mundësin të mu qasë me femna që ashtë të qyshe pashë që disa video që jënë të idolë, nuk më pëqen asë pak. Ajo Himrena, su kur vandami, ku t'lun filma. Su kur vandami, ku t'lun filma, o Himrena, e ka nëzirë shpatat, e ka njës luftën me kretë banurët. Me ndonë që e ka menu shumir lojen, para se me Himrena? Po, e ka menu. Ajo ka po. Se o Himrena, su kur Bruce Lee, o Himrena, dhe të bërti tonë ditën. Ren. Elvina. Njësoj me ndoj dhe onë, përveç Paulin që nuk kam pas mundësin me taku edhe nuk e një, të dytë kam pas mundësin me intervistu. Edi është, ka qenë gjithmonë kështë, du më thënë edhe prej para 4-5 vitësh, kur ka qenë pjesë në këtë showbizën tonë të dashur vendor, është mundu gjithmonë me dominu me disa deklarata që janë kundër gjinisë bukur. E në anën tjetër thëtë, ma gjenë një biznisman që po hi për me fitu para. Biznismanët e vërtet me ndoj që kanë vendin diku tjetë, e jo me kërku me pa tjetër vëmendje dhe vend në ekran me ato deklarata që veç i ka bo. Kurse, Anisa, që atë temi, një bajz...